Sot mbushen 7 vite nga shenjtërimi i Nën Terezës, humaniste së madhe shqiptare. Do të ishte pikërisht 5 shtatori i vitit 2016, vit në të cilin botës ju shtua një shenjtore e re. Ndërsa 5 shtatori është pallur fe zyrtare në vendin tonë me vendim të Këshillit të Ministrave, në Durrës, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend, pas Tiranës zyrtare, kjo ditë kalohet totalisht në heshtje. Asnjë aktivitet apo ngjarje kulturore për nder të shenjtores së madhe humanistes Nën Tereza. Nën Tereza me emrin Anjeza Gonxhe Bojaxhi ka lindur në vitin 1910 në një familje shqiptare në Shkup. Në moshën 18 vjeçare, ajo u bë murgesh. Ajo ja dedikoi jetën e saj njerëzve, të vuajturve dhe njerëzve në nevojë. Ajo shërbeu gjatë gjithë jetës në shërbim të tyre. Sot përkujtohet 7 vjetori i shenjtërimit të saj.